Përshëndetje shikues të RTS Gjirokastrës, do të jemi bashkë në ditarin informativ lajmesh ku ndër të tjera do ju ftoja të ndiqnit. Zhvillimi i artizanatit në vendin ton po sjell edhe artimin e projekteve mbështetëse. Për herë të parë, AZBR nëpërmjet fondeve të IPARD-it ka futur në skemat mbështetëse këtë sektor të rëndësishëm për ekonominë e artizanëve. Kjo gjë është vlerësuar nga artizanët gjirokastrit, të cilët e cilësojnë si një ndihmës financiare, e cila do të sjellë edhe trashëgimin e zanateve tek breziri. Në bashkëpunimi të gjithë faktorëve dhe aktorëve ndikon në promovimin dhe zhvillimin e një turizmi të qëndrueshëm në rajonin e Gjirokastrës. Ky ka qenë konkluzioni një takimi që operatorët turistik të cilët operojnë në Gjirokastër kanë dalë. Sipas përfaqësuesve të tyre, ka ardhur koha që sektori i turizmit duhet të shihet me shumë prioritet, pasi po gjeneron vende të reja pune. Konsulata e përgjithshme e Greqisë në Gjirokastër po shpërndan në bashkitë e Jugut, përkatësisht në qarqet Gjirokastër dhe Vlorë, një sasi të konsiderueshme me materiale higjieno-sanitare për mbrojtjen nga COVID-19. Sipas konsulit të përgjithshëm Dimitris Saharidis, kjo ndihmë u sigurua me interesimin e Ministrisë së Shëndetësisë së Greqisë. Trajneri i Akademisë së Futbollit Lefter Milo në Dropull Neritan Novi në një dalje publike ka hedhur poshtë zërat për pjesëmarrjen e kësaj akademie në zgjedhjet e FSHF-s që u zhvilluan në Gjirokastër. Novi ka cilësuar si farse këtë takim, ndërkohë që ka pohuar se përfaqësuesit e Akademisë Lefter Milo nuk kanë votuar në asamble pasi nuk kanë patur të drejtë vote. Për këto dhe të tjera ju ftoj të na ndiqni në minutat në vijim, do t'i shohim tashmë më gjerësisht. Zhvillimi i artizanatit në vendin ton po sjell edhe hartimin e projekteve mbështetëse. Për herë të parë, AZBR nëpërmjet fondeve të IPARD-it ka futur në skemat mbështetëse këtë sektor të rëndësishëm për ekonominë e artizanëve. Kjo gjë është vlerësuar nga artizanët gjirokastrit, të cilët e cilësojnë si një ndihmës financiare, çka do të sjellë edhe trashëgimin e zanateve tek breziri. Për herë të parë, programet i parë të financuara nga Bashkimi Evropian do të përfshijnë në skemat subvencionuese punimet artizanale. Lajmi prezantohet nga Agjencia e Zhvillimit Bujqësor dhe Rural duke cilësuar të rëndësishme për mbështetjen e artizanëve kryesisht në qytetet turistike aty ku operohet edhe më shumë nga vetë këta të fundit. Lidhur me këtë skemë, artizanët në qytetin e Gjirokastrës janë shprehur. Unë e kuptoj një ndihmës shumë të mirë subvencionin, që do të thotë jo tek përkthimi i përfitimit direkt, do më lek të thatë në natyrë, por tek shtimi i gamës i numrit të produkteve, të asaj që unë bëj, që do të thotë, nëse një punë atime artizanale, që ruaj traditën, vërtet këtu punohet dhe ruhet tradita, nëse unë diku e bëj një hile për të harritur në kohë, duke qenë mbështetur, duke qenë në vëmendje, do më bëj që unë e kam thënë shumë herë, jam 90% tek origjinali. Do detyrohem që të bëj 100% te origjinali, sepse nuk do vrapoj tek ajo porosia që përkthehet lek i shpejt, por kam diçka në dispozicion dhe unë i vë punën time në dispozicion kësaj gjëje që mua më ofrohet. Sa për aplikimin, edhe këtu duhet të jem shumë e sinqertë dhe ndërgjeshme, nuk jam shumë e aftë për të përpiluar e për të bërë. Kështu që dhe këtu na duhet një skem lehtësuese për të kuptuar ne termat që duhet të bëjmë aplikimin në këto projekte. Është një diçka që e kemi kërkuar në vite, është diçka që për Gjirokastrën është e domosdoshme, sepse hyn tek pjesa e turizmit kulturor, ku Gjirokastra është një thesar në këtë fushë dhe problemi është që ata që trashëgojnë këto zanate janë me kokra, janë shumë pak. Dhe do të ishte një hap shumë i mirë, është një ide shumë e mirë për të stimuluar dhe breznëri që të vazhdojë këtë rrugë. Kështu që ndaj themi inshallah të ndodhi. Ju vetë do merrni pjesë te kjo skenë, jeni të interesuar si e shikoni këtë gjë? Shiko, unë mendoj këtë gjë që një artizan nuk është në gjendje, të jemi realist, që të hartojë një projekt vetë dhe ta çoj deri në fund, në finale. Nuk e finalizon dot. Kështu që nuk mund të pretendosh që një që është kovaç, një që është drupunus, një që është gurgdhëndës, një që është samargji, apo ai që bën tiganë qifçive të merret, të ulet, e të bëjë një projekt për të futur, për të marrë një këtë shumë, po themi, nuk e arrin dot. Kështu që këtu është, nuk e di, mendoj ose detyra e pushtetit vendor ose pushtetit qendror që harton këtë projekt që derën e din turrojnë dhe ta bëjnë këtë gjë. Thirrja e katërt e programit i parë 2 është e hapur nga data 10 janar deri në 25 shkurt të vitit 2022.
Në këtë thirrje mbështetet masa 7 për sektorët e turizmit rural dhe i natyrës si dhe punimet e artizanit dhe industrisë së manufakturës. Bashkëpunimi i të gjithë faktorëve dhe aktorëve ndikon në promovimin dhe zhvillimin e një turizmi të qëndrueshëm në rajonin e Gjirokastrës. Ky ka qenë konkluzioni një takimi që operatorët turistik, të cilët operojnë në Gjirokastër, kanë dalë. Sipas përfaqësuesve të tyre, ka ardhur koha që sektori i turizmit të shihet më shumë me prioritet, pasi po gjeneron vende të reja pune. Zhvillimi i turizmit të qëndrueshëm gjithvjetor në qarkun e Gjirokastrës ka qenë diskutimi kryesor i të gjithë aktorëve privat e publik në mbledhjen e radhës së asamblesë organizuar nga shoqata Visit Gjirokastra me pjesëmarrjen e të gjithë aktorëve të turizmit, bashkitë e qarkut, operatorët turistikë të tjerë. Qëllimi i këtij takimi është mbledhja e të gjithë aktorëve së bashku dhe bashkëpunimi i tyre për të promovuar dhe menaxhuar destinacione turistike në qarkun e Gjirokastrës. Gjatë këtij aktiviteti u prezantua puna dhe arritjet që janë bërë deri tani në këtë drejtim, si dhe u diskutua rreth punës që duhet të bëhet në vazhdim, kryesisht për krainat e largëta, të cilat do të përfitojnë nga promovimi i rajonit si një i tërë. Organizimi dhe vëmendja mund të drejtohet në mal, në lumenjt Drino dhe Vjos, lumenjt e vegjël të zonave, kanionet, në thellësi shpellat e ndryshme e tjerë. Në rrugët unazore, si për shembull në Tepelen, në rrugët linare, në tunete gjata me itinerare të alternuara dhe përcaktuara dhe në ditët e fundjavës. Avantazhi kryesor i këtyre projekteve të bizneseve duhet të jetë aftësia për të kombinuar grupet ku njerëzit e ndryshëm punojnë dhe janë të detyruar të punojnë së bashku. Kjo kërkon njerëz të përgatitur dhe investim për vizitorët, pasi duam edhe lloje të tjera të turneut, si për shembull peshkim në lumë, gjueti, aktivitete sportive, fototure e të tjera të tjera, të gjitha këto në markën Vizit Gjirokastra. Sot sfida e gjithë Shqipërisë është që të promovojë rajone si destinacion dhe ai turist i huaj që ne synojmë ta tërheqim, por e të harxhoj shumë para në Shqipëri, jo thjesht të vi të harxhoj fare pa para. Duhet që të ketë më shumë informacion dhe të shijoj eksperiencën me plot, me gjithë ato pasuri që kemi ne, turizmi kulturor, edhe shumë pasuri të tjera. Angazhimi dhe pjesëmarrja e gjitha palëve në formzimin e hapave që duhen hedhur për rrugëtimin e qëndrueshëm të turizmit në qarkun ton është realisht guri i themelit për të qenë ne të sigurt që këto hapa që po hedhin janë pikërisht ato të duhura. Besoj në fakt që në këtë takim është fare e pavend që ne të flasim për ofertën e jashtëzakonshme turistike të qarkut tonë, për mundësitë e jashtëzakonshme zhvillimit të një nga degët e ekonomisë të cila përbën shtyllën kryesore të zhvillimit ekonomik të rajonit tonë, sepse jo vetëm ne që jemi sot pjesëmarrës këtu, por çdo gjithkusht që ka një njohuri minimale për qarkun tonë, këtë pjesë e ka fort të qartë. Qarku jon, duke folur për vetin në veçantë, paraqet një pikë të rëndësishme turistike të vendit tonë, për shkak të potencialeve që mbartë, elementeve të trashëgiminisë kulturore, promovimit të produkteve tipike, lokale, agroushqimore dhe artizanale, si dhe atraksioneve të shumta natyrore që bombardh turist nga gjithë vendi dhe bota. Ndonë se një sektor i ri për bashkimin e Mali, dy vitet e fundit interesi për zonën tonë është rritur ndjeshëm. Këtë e dëshmon numri i lartë i turistëve vendas dhe tuaj, të cilët zgjedhin si ndalesë në vitet e tyre turistike edhe bashkimin e Mali. Referuar të dhënave të zyrës së turizmit për gjatë periudhës janar 2021 dhjetor 2021, në bashkinë tonë e kam vizituar 4200 turist, të vojë dhe vendas. Aktiviteti shoqatave dhe grupimeve lokale të bizneseve turistike është mjaft i rëndësishëm për zhvillimin e sektorit të turizmit dhe në tërësi të ekonomisë sonë. Në zona si Gjirokastra, të cilat gjithmonë më shumë po profilizohen në zhvillimin e turizmit të qëndrueshëm, shoqatat dhe bizneset turistike lokale marrin cilësimin e faktorëve shumë të rëndësishëm në zhvillimin ekonomik dhe social. Gjatë viteve të fundit ka një zgjatje të sezonit turistik, ndërsa synohet që në disa qytete sezoni të fillojë më herët. Në Gjirokastër për muajt në vazhdim janë programuar një sër eventesh me qëllim që sezoni turistik të zgjasë sa më shumë. Një prej qëllimeve të projektit është krijimi i vendeve të reja të punës për të rinjtë e qytetit.
Konsulata e përgjithshme e Greqisë në Gjirokastër po shpërndan në bashkitë e jugut, përkatësisht në qarqet të Gjirokastër dhe Vlor, një sasi të konsiderueshme me materiale higjeno-sanitare për mbrojtjen nga COVID-19. Sipas konsulit të përgjithshëm zotit Dimitris Saharidis, kjo ndihmë u sigurua me interesin e Ministrisë së Shëndetësisë së Greqisë. Një sasi e madhe medikamentesh dhe bazë shëndetësore kam pritur në konsulatën e përgjithshme të Gjirokastës për të shpërndarë në bashkitë e qarkut Gjirokastës dhe të qarkut të Vlorës që janë në juridikcionin e konsulatës e përgjithshme. Sot filloi shpërndarja e kësaj baze materiale me Dropullin, bashkinë e Dropullit, ku ishin prezent edhe administratorët e trenjësive administrative, si dhe përfaqësuesit e fshatit Dervician. Po çfarë tha konsulli përgjithshëm i Greqisë, Zoti Dimitrios Saharidis, për këtë ndihmë? Me protovulia të ELNEF i Përgu Eksoterikon. Ishte një nisu me zëvëndës ministrit i jashtëm, Zotit Andreas Kacaniotis, dhe me miratimin edhe të ministrit të shëndetësisë Greqisë, erdi një ndihmë mjaftë rëndësishme me materiale sanitare, dhe do të ndahet fillimisht sot do ndahet në bashkinë Dropull, janë këtu kryetari bashkisë dhe administratorët e njësive administrative Dropullit, që do marin ndihmën sanitare, të cilën do të japin për nevojat edhe të njësive administrative, edhe të qëndrave sanitare që kanë në përfshatra, edhe të për nevojat e banorve në përgjithësi. Gjithashtu është planifikuar që kjo ndihmë do të jepet edhe në bashkinë e Finiqit, edhe jo vetëm në bashkinë e minoritetit, por edhe në bashkinë e tjera me cilat kemi bashkëpunim të në rajonin e Gjirokastrës, në shkollat e rajonit, në spitalet. Në këtë kuadër, duam të falenderoj me edhe zëvëndës ministrin e jashtëm për iniciativën, edhe ministrin e shëndetësisë që u përgjigj pozitivisht dhe miratoj këtë ndihmë mjaftë të rëndësishme, dhe urojmë që do të ndihmoj në përmirësimin e situatës shëndetësore. Ka thosë këtë përgjë e gjithas nga të në apofasi afti. Kur sekretari bashkisë Dropullit, zoti Dimitraj Toli, ka një falenderim të veçantë për ministrin e shëndetësisë Greqisë zotin Plevris, si dhe zëvëndës ministrin e jashtëm të Greqisë zotin Kacaniotis. Konkretisht, të dëgjojmë zotin kryetar se çfarë thot në për televizionin ton. Dua të falenderoj zëvëndës ministrin e jashtëm të Greqisë zotin Andrea Kacanioti, ambasadoren e Greqisë në Tiranë zonja Sofia Filipidu, konsulin e përgjithshëm grek në Gjirokastër zoti Dimitrios Saharidis për këto ndihma që na u dhan sot për të treat njësit administrative me maska, me doreza një përdorinshme për të përballuar këto ditë të vështira në bashkin Dropull. Edhe njëherë dua t'i falenderoj dhe u jemi mirënjohës se gjithë mbillim rreth 2 vite pandemi që i kemi pas në krah për çdo problem dhe i kemi në krah dhe dua t'i falenderoj për zemërsisht. Ditët në vijim do të vazhdoj shpërndarje e kësaj baze materiale dhe kësaj ndihme për bashkitë e tjera të qarkut të Gjirokastrës po edhe të qarkut të Vlorës. Por edhe së Gjirokastra, Kristajxha. Dokumentat e identifikimit, ato për i vlerësimin e pasurisë dhe certifikata e vaksinimit kanë qenë shërbimet që janë kryer më së shumti në Agjencinë e Shërbimeve të Integruara Adisa në Gjirokastër përgjatë vitit 2021. Në një statistikë që vjen nga ky institucion, kanë qenë 85.000 aplikime që qytetarët kanë marrë në kohë reale. Agjencia Shërbimeve të Integruara Adisa në qytetin e Gjirokastrës ka kryer gjatë vitit 2021 rreth 85.000 aplikime referuar të gjitha shërbimeve që përfshihen në këtë institucion. Përgjegjësi Artin Fino, gjatë prononcimit të dhënë për mikrofonin e RTS Gjirokastra,
është prehur se shërbimet që janë kryer më shumë gjatë këti viti ishin aplikimet për dokumentat e identifikimit, si pasaporta dhe karta identitetit, certifikata e vaksinimit, si dhe dokumentat për rivlerësimin e pasuris. Fino ndërko ka pohuar se rrisia e vitit 2021 për institucionin që drejton, ishte çelja e zyrës së ndihmës juridike parsore e cila ofron shërbime juridike falas për kategorit e njerëzve në nevoj. E gjithë qendra Disa Gjirokastër për gjatë vitit 2021 ka pasur diku tek 85.000 aplikime. Çelja e llogaria në Elbenia ka pasur diku te 12.000, ndërsa shërbime të ndryshme që janë marrë në Disa Gjirokastër, në 8 institucione të ndryshme, janë rreth 85.000. Rrisia e vitit 2021 në Disa Gjirokastër është dhe ndihma juridike parësore, e cila është ndodhet në ambientet e Disa Gjirokastër dhe të gjitha ata qytetarë, biles doja të bëja dhe me dije qytetarëve, që të gjitha ata që kanë probleme, jo me pensionet, me ndonjë kërkesë drejtuar administratës publike, mund të paraqiten në Disa Gjirokastër, sepse ndodhet ndihma juridike që është shumë e rëndësishme. Po flas për të gjitha ata persona që e kanë të pamundur ekonomikisht. Cilat shërbime kanë qenë më shumë të trajtuara? Kryesisht ka pasur tek aleati. Kryesisht janë persona që kanë aplikuar për pasaportë dhe për kartë identiteti. Por duke pasur parasysh që të gjitha tyre personave që në vitin 2011 kanë aplikuar për pasaportë, duhet të bënin aplikimin online. Pra, do vinin të bënin aplikimin online në Elbenia, pastaj, me ardhin e formularit nga policia, do bënin aplikimin e dytë në sportelet e aleat. Përveç aplikimit për mjetet e identifikimit, cilat kanë qenë shërbimet e tjera pas kësaj kategorie të trajtuara? Kryesisht kanë qenë për certifikatën e vaksinimit. Certifikata e vaksinimit ka qenë një fluks i jashtëzakonshëm i qytetarëve, pasi të gjitha moshat e kanë dashur për ta marrë certifikatën, qoftë edhe për të kaluar pushimet jashtë kufive, qoftë për të vajtur në punë. Certifikata e vaksinimit ka qenë pothuajse e detyrueshme për të gjithë qytetarët dhe Adisa i ka asistuar me shërbimin e saj. Sportelet e AŠK-s kanë patur fluks në momentin që u bë rivlerësimi pasurive deri në 10 orë. Pastaj ajo është i deri në prill të 2022-shit dhe e kemi prodhuar me sukses. Flasim për rendin ku finalizohet me sukses operacioni policor i koduar ndalesa. Si rezultati këtij operacioni është bërë mundur kapja dhe ekzekutimi i urdhrave të ndalimit të lëshuara nga prokuroria pranë gjykatës së shkallës së parë Gjirokastër për shtetasit HB 43 vjeç banues në Gjirokastër dhe MB 66 vjeç banues në fshatin Qesorat Gjirokastër, pasi dyshohet se janë bashkautor të ngjarjes së ndodhur në muajin gusht të vitit 2021 midis së fshatit Këllëz dhe Dhoksat Gjirokastër në një ambient publik ku u gjetën 1700 fidan të dyshuar narkotik kanabis sativa. Në muajin gusht të vitit 2021, në kuadër të këtij procesi hetimor, janë vënë në pranga tre shtetas dhe është pallur në kërkim një shtetas tjetër. Vijon puna për kapjen e tij. Materialet në ngarkim të shtetasve të mësipërm i kaluan prokurorisë së shkallës së parë Gjirokastër për veprimet më tejshme. Ecimet të tjera materiale, pas tre dekadave në qytetin e Memalijajt është çelur biblioteka publike. E munguar që pas viteve 90 tashmë në një ambient të ri pranë qendrës multifunksionale, ajo pret dashamirësit e librit të cilët kanë qenë kontribues në dhurimin e titujve me qëllim pasurimin e saj. Për herë të parë pas 31 vjetësh në qytetin e Memalijajt është çelur biblioteka publike. E munguar që pas viteve 90 tashmë në një ambient të ri pranë qendrës multifunksionale, ajo pret dashamirësit e librit. Edhe pse me një numër modest të titujve, ajo që ka shpresojt është pasurimi saj shumë shpejt, dhe për këto vetë qytetarët kanë qënë kontribues, shprejt për gjejësia Adela Pasha. Hapet për ertë parë në Memalijaj, ambjentet janë të komode. Plasim për librat? Librat tani presin, do më thënë, na vinë akoma disa tituj të tjerë librash, do të pasurojnë bibliotekën akoma dhe më shumë.
Tani si për fillim do më thënë kemi futur disa tituj, por presim të tjera. Kaq ka pasur interes nga qytetarët qoftë edhe me këtë ambient të vogël? Po, ka pasur goxha interes, do më thënë vinë, shikojnë, thonë shqyqyr në uhap edhe neve një bibliotekë në qytet. Mirë. Cilë janë grupë moshat që kanë qënë nga jo që keni parë dhe një tani, më të interes? Ka pasur moshat të ndryshme, do më thënë që na fëmijët edhe deri tek moshat e treta, si të temi. Qytetarët janë të predispozuar për durimin e librave? Po, ka dhe disa qytetarë, do më thënë, që vinë sjellin libra, shikojnë, lexojnë. Aktualisht bashkia e qytetit vion punën edhe për rikonstruksionin e ambienteve të tjera, të cilat do të shërbejnë më pas për aktivitetet kulturore për të rinjtë këtu qyteti. Dhe në fund flasim për futbolin, ku trajneri i Akademisë së Futbollit Lefter Millo në Dropull, zoti Neritan Novi, në një dalje publike ka hedhur poshtë zërat për pjesëmarrjen e kësaj akademie në zgjedhjet e FSHF-s që u zhvilluan në Gjirokastër. Novi ka cilësuar si farse këto zgjedhje, ndërkohë që ka pohuar se përfaqësuesit e Akademisë Lefter Millo nuk kanë votuar në asamble pasi nuk kanë patur të drejtë vote. Për më shumë ndjekim konferencën e zotit Novi. Jam këtu për të ndarë me ju njerëzit e medias një shqetësim në lidhje me përbaltjen, në lidhje me përbaltjen që më kanë dashur të më bënin këto ditë në lidhje me figurën time. Siç e dini edhe ju të gjithë gazetarët, në futbjavë duhet të zhvilloj mbledhja asambles rajonale në Gjirokastër, gjë e cila u shti për ditën e diel dhe konfirmoj se unë kam qenë dhe kam takuar këto dy ditë njerëzit dhe miq e Federatës së Futbollit, pasi unë kam 20 vjet që i kam miq dhe isha i detyruar që unë duhet të ndihmoja në logjistikë dhe në hotele, pasi ata ishin jabanxhin dhe nuk kishin se si dhe ne ishin jabanxhin dhe për këtë unë duhet të ndihmoja. Dua t'ju them se unë jam trajneri Akademisë Lefter Millo në zonën e Dropullit dhe unë nuk kam patur të drejtë të votimit në këtë asamble, pasi Akademia Lefter Millo nuk kishte të drejtë vote dhe për këtë mendoj se nuk është një gjë e drejtë. Megjithatë, unë gjatë këtyre ditëve kam patur shumë presione nga shumë njerëz të ndryshëm, të cilat unë këto presione i kam çuar, që më kanë bërë, i kam çuar në gjykat. Të gjitha këto që ndodhi nuk i shërbejnë komunitetit të futbolit. Ne duhet i zgjidhim vetë hallet tona dhe të gjitha këto presione që kanë bërë ndaj meje, unë nuk të rriqem dhe dua t'ia çoj deri në fund. Jemi mbledhur këtu në kushte që mua nuk më pëlqejnë, pasi unë jam pjesë e futbolit dhe unë duhet të flas vetëm për futbolin dhe nuk duhet të merrem me politikë. Kemi ardhur në funde për këtë ditar informativ lajmesh. Faleminderit që ndruat në RTS Gjirokastra, bashkë ndajemi këtu duke lënë në shoqërinë e programeve tona në vim. Shikim të këndshëm. Mirupafshim.